Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku kemi mbërritur përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridiana 19. Emisioni i sotëm është tetë i veçantë për nga tema, pasi i dedikohet teologjisë, shkencës së Zotit, e cila quhet ndryshe edhe shkenca e shkencave. Pa humbur kohë, prezantoj të ftuarin e nderuar të mbrëmjes së sotme, ai është Zoti Dhimitër Qosja, pedagog i teologjisë në Akademinë Teologjike Gjallja e Krishtit në Shemlash. Mirëmbrëma, Zotë Qosja, dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmbrëma dhe ju falenderoj për ftesën. Do doja të nisja me një pyetje direkte, të drejt për drejt. Teologjia bën pjesë në grupin e shkencave shoqërore, apo është një shkencë eksakte? Teologjia sot konsiderohet një shkencë shoqërore, pra e shkencë humane, por në thelb ajo ka marrëdhënien e njeriut me Zotin, dhe do thonim në një farë mënyrë ndikon drejt për së drejti edhe për sa i takon dhe shkencave eksakte, sepse një njeri i cili beson tek Zoti dhe ka një marrëdhënie me Zotin, po ashtu mund të jetë dhe një shkencëtar i mirë, dhe një shkencëtar i cili mund të kontribuojë jashtëzakonisht edhe për njerëzimin. Kemi shumë shkencëtar të shquar në historinë e njerëzimit, të cilët ja dedikojnë dhe zbulimet e ndryshme të tyre shkencore, pikërisht besimit tek Zoti. Na flisni diçka për mosimdhënien në Akademinë Teologjike Gjallja e Krishtit, duke ditur që Shqipëria pagoi edhe një faturë të rëndë nga komunizmi, ku besimi fetar u ndërpre për mjaft dekada. Sa vështirë ishte ringritja? Akademia Teologjike Gjallja e Krishtit në Shëmvlash është institucioni më i lartë arsimor në fushën e teologjisë për Kishën Ortodokse Autokefale të Shqipërisë. Është një institucion në të cilën përgatiten kuadrat e saj të gjitha niveleve. Ajo ka fillesën e saj më njëherë pas lejimit të fesë përsëri në Shqipëri. Kryepiskopi Anastas më njëherë pas ardhjes së tij në Shqipëri tregoi një interes për ingritjen e një institucioni arsimor ku do të përgatiteshin klerikët, por edhe kuadrët e gjithë kishës në mënyrë që të ishin vendas me arsimimin dhe traditën këtu në Shqipëri dhe që do të shërbenin Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë këtu në Shqipëri. Fillesat e saj ka në 7 shkurt të vitit 1992, fillimisht si një seminar trajnues dhe për të kaluar më vonë gradualisht në stadin ku ne jemi sot të Akademisë Teologjike, e cila funksionon me pedagog pothuajset vendas, në të cilën studiojnë rreth 44 student për momentin, student nga vendet të ndryshme, qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Për 4 vjet ata studiojnë lëndën e teologjisë dhe gjithë çka ka të bëjë për sa i takon aspektit human, pra njerëzor, të fushave të cilët kanë të bëjnë drejt për drejt me traditën, me njeriu, me kulturën e vendit, me harmoninë, me fetë në Shqipëri. Prandaj është një institucion, do thonim, që ka kontribuar dhe kontribon për rritjen gjithmonë më tepër të nivelit të kuadrit të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë. Zoti Dhimitër, lënda e teologjisë ende nuk bën pjesë në kurrikulat arsimore të Shqipërisë, si në shkollat 8-vjeçare, ashtu edhe në shkollat e mesme. Teksa janë futur një mori dhe pafundësi lëndësh apo edhe kapituish. A do të gjikoni të arsyeshme futjen e lëndës e teologjisë, qoftë edhe të inkuadruar brenda edukatës shoqërore, filozofisë apo ndonjë lëndë tjetër humane, për të dhënë mësim në mënyrë që nxënësit të njihen me shkencën e Zotit? Mendoj se është koha që institucionet të ndryshme, të cilët kanë përgjegjësinë për të ardhmen e këtij vendi, të kontribuojnë në mënyrë që në shkollat publike të ketë informacione në lidhje me teologjinë, në lidhje me besimet fetare në Shqipëri, informacione të cilat do të jenë të nevojshme për formimin e tyre në aspektin moral,
në atë edukativ dhe të formimit përgjithshëm njerëzor, sepse është e pamundur të ndërtojmë vërtet një shoqëri, atë që duam dhe atë që shpresojmë dhe atë që ndërrojmë, nëse neve nuk do të nxisim sadopak informacione në lidhje me Zotin. Ashtu siç neve kemi konsideruar të arsyeshme futjen e disa lëndëve siç është edukata qytetare ose edhe edukata seksuale, e atëherë kur kemi konsideruar këto dy elemente rëndësishëm, a nuk është e rëndësishme që njeriu para së gjithash të kuptoj diçka në lidhje me moralin, në lidhje me fenë përgjithsi, në lidhje me Zotin, në mënyrë që njeriu të ketë mundësinë e zgjedhjes të pranimit të Zotit ose të mohimit. Teologjia e respekton lirinë. Zoti e ka dhënë dhuratën më të madhe njeriu pikërisht lirinë. E atëherë do ishte domosdoshme që të ekzistonte një lëndë e tillë në shkollat tona. Po të kemi parasysh edhe për para se të vinte komunizmi në Shqipëri, mbreti e kishtë lejuar një lënd fetare në lidhe me moralin, pra kemi një loj tradite, nuk është e huaj kjo. Ose dhe po të shojmë sot ku do në botën e qytetrua, zhvillohet lënda e fes, por naturisht gjithmonë me respektimin e lirë të secilit për të ndjekur ose jo, por do duhet të ekziston të jepe mundësia çdo njëri në mënyrë që të zgjidhet. Dhe këto do thonim që neve respektojmë vërtet lirinë. Madje edhe universitetet më prestigjioze të botës e kanë teologjinë të inkuadruar në kurrikulat e tyre apo jo? Patjetër, po të shikosh universitetet kryesore të botës e kanë në themel të tyre teologjinë. Të gjitha themi universitetet më të dëgjuara, qoftë Oxfordit, qoftë Harvardit, janë themeluar mbi shkencën e teologjisë fillimisht. Ka qenë teologjia shkenca e parë në të cilën funksionuan universitetet në Evropë dhe në Amerikë. Kështu që e ruajnë këtë lloj trashëgimie, kanë në katedrat e tyre e mundësinë që njeriu të marrë informacione, të shkollohet, të diskutojë, të kundërshtojë. Pra ideja e teologjisë është e pranishme kudo. Të gjitha universitetet e botës e kanë themel, si thua, shkencën e teologjisë, nuk është e huaj. Mund të jetë edhe kuadruar siç thënë në aspektin ndoshta të shkencës filozofisë, apo dhe sociologjisë, apo dhe psikologjisë, por është e pranishme. Tek shkencat humane. Patjetër. Mos duhet ndonjë lobim i tre besimeve kryesore në Shqipëri, ortodoksisë, katolicizmit dhe muslimanizmit, në mënyrë që komponent të këtyre tre besimeve fetare me të cilat Shqipëria krenohet të jenë pjesë e kurrikulave? Ka ardhur koha për lobim? Mendoj se midis komuniteteve fetare në Shqipëri, atyre tradicionale, është diskutuar her pas here, ka një mendim të përbashkët, në mënyrë që të ekzistojë diçka, mund të ketë një lloj vështirësie për sa i takon metodologjisë, se si mund të aplikohet, por ka një dëshirë të mirë që të futet diçka që në mënyrë të tillë edhe të rinjt shqiptar të kenë mundësinë e zgjedhjes e lirisë, së zgjedhjes në lidhje me besimet, të marrin informacione në lidhje me Zotin, me teologjinë. Kështu që nuk mungon predispozicioni i komunitetit fetare, ajo që mungon deri tani është ndoshta një lobim i medias nga njëra anë, por dhe i organizatave të ndryshme jo qeveritare apo shoqërisë civile, të cilët do duhet të ndikojnë dhe ndoshta të lënë pas mentalitetin, sepse ende na ndjek mentaliteti, themi, i egër, të cilën neve përjetuam për shumë e shumë vite gjatë persekucionit ateist, komunist. Ndoshta kjo ende ka lënë gjurmë të disa njerëz, të cilët nuk po e marrin dot vetën në mënyrë që të respektojnë lirinë e zgjedhjes, ashtu siç është të besimit, të pranimit ose jo, dhe të mohimit të tyre, po të jepet mundësia e zgjedhjes. Dhe kjo do të ishte një përsosje e lirisë, do thonë. Ka lënë Dimitër gjurmë aq të thella, ta trajtojmë në formë një bisede televizive më tepër se një interviste, sa që teksha shiha dëftesën shkollore të mamas sime, shkenca e biologjisë në të veçare aso kohë e quhej darvinizëm. Pra, arrihej deri në blasfemi në kohën e komunizmit. A mendoni se ende vazhdojmë të paguajmë ato faturë të rëndë të trashëguar nga koha kur shteti mohoi Zotin? Neve vazhdojmë të avuajmë
Atë dhe do të vazhdojmë akoma, ndoshta për shumë e shumë breza të tjerë. Nuk është një lloj pesimizmi, do doja të isha optimist, por faktikisht jetojmë dhe ndoshta është e vështirë edhe për shoqërinë tonë. Megjithatë, nëse neve do të përparojmë më shumë në shoqërinë evropiane dhe do të implementojmë më shpejt disa të drejta që ekzistojnë në Europë, mendoj se edhe të rinjtë shqiptarë do dinë të zgjohen, do dinë të mirë kuptojnë dhe të kuptojnë edhe të dalin pikërisht nga mentalitetet e tilla të vjetra, të cilët e shikonin njeriu në atë mënyrë ekstremiste që ju përmendet më lartë atë. Ne dimë që mund të bëhet akoma sot në shkolla, edhe në shkolla të ndryshme, por të japësh vetëm njërin aspekt, duke mohuar atë që në botë ekziston dhe mundësia e zgjedhjes për të parë dhe një këndvështrim tjetër të njeriu, të moralit, të marrëdhënies së tij me Perëndin nga njëra anë, por dhe të njeriu me njeriu, atëherë kjo është një padrejtësi nëse neve izolojmë dhe qëndrojmë në atë mentalitetin tashmë të i kaluar në botën moderne. Me që përmenda darvinizmin, do doja një këndvështrim teologjik mbi këtë teori. Ne dim që sot për sot darvinizmi shumë pak e ndiqet, sepse vetë njeriu e ka parë në themel që kjo ishte dhe mbetet një teori ende e pavërtetuar dhe që ka sjellë pasoja katastrofike, do thonim. Nuk janë shumë larg pasojat e luftës së dytë botërore, të nazizmit, në farë mënyrë, të cilët kishin një lloj lidhje indirekte me teorinë darviniane. Kështu që për sa kohë bota ka dënuar nazizmin dhe gjithë përdorimin se si bëri përzgjedhjes së racës pra Hitleri, atëherë do thonim që kjo teori tashmë është e tejkaluar, është dënuar për këto ndikime fashiste. Edhe nga komunistët u përdor. Gjithashtu edhe komunizmi që e përdori shumë duke i veshur politikisht për shfrytëzuar njeriu dhe për të arritur në ato pasojat katastrofike ku kemi arritur të kemi një njeri pa moral. Dhe një njeri pa moral do thotë që nuk është i shëndetshëm as për veten, as për familjen, as për shoqërinë dhe as për shtetin. Pasojat e një moraliteti, moralizmit, themi darvinist apo komunist, ne i shohim dhe i sot. Kalojmë një pyetje tjetër. A është agnosticiste shoqëria shqiptare e cila për shumë dekada vuajti pasojat e ateizmit? Shoqëria shqiptare është një shoqëri që ka probleme të ndryshme. Është një shoqëri e cila ka bërë një lëvizje të jashtëzakonshme gjatë këtyre viteve post regjimit. Është një shoqëri e cila ka përqafuar Zotin, një pjesë e mirë, një shoqëri ende është në kërkim të Zotit, sigurisht një shoqëri ende ka mbetur në atë mentalitetin, dhe ndoshta edhe një pjesë tjetër e shoqërisë, duke moderuar në një farë mënyrë veten e konsideron agnostike, dhe ndoshta mund të jenë ende në lëvizje, do thoje që është një shoqëri në lëvizje, shoqëria shqiptare. Kjo ka të mirën e saj, sepse nëse neve do të jemi vazhdimisht në lëvizje, atëherë ne mundet të dalim në një fund, si të thuash, që të konsiderojmë dhe dëgjojmë dhe të përqafojmë të vërtetën, dhe në bazë të saj të vërtetë, ti morali, ne mundet edhe ndërtojmë pastaj edhe shoqërinë. Do ta quaj domethënë jo thjesht për ta kategorizuar të tillë, pra një shoqëri që është në lëvizje dhe në kërkim. Dhe kjo është gjithçka është shumë pozitive kur një shoqëri është në lëvizje. Shpresojmë që të marrë rrugën e duhur. Atë urojmë dhe shpresojmë. Zoti Dimitër, po bëj një pyetje tjetër, e cila më lind natyrshëm, besoj se është edhe një pyetje e cila mund të vijë nga publiku që po na njeh tani. Nuk besoj në Zot, ndonse e di se vetëm një forcë madhore, një fuqi hyjnore mund të krijonte një perfeksion të tillë. E megjithatë, preferoj të besoj tek vlerat morale sesa në Zot. Pasi ende jam dyshues për këtë, ju si teolog, më jepni një provë që Zoti ekziston.
Tani përpara se të flas diçka në lidhje me provën e ekzistencës së Zotit, e le të ndalem te pjesa e parë e pyetjes tuaj, sepse dëgohet shpesh që kemi nevojë për moralin, por jo për Zotin. Nuk mund të ekzistojë një lloj morali i shëndetshëm pa Zotin. Këtë e kemi provuar, kanë provuar shoqëri të ndryshme. Një përpjekje të tillë bëri për shembull edhe Kanti, duke theksuar vlerën e moralit, por moralin vetvete nuk mund të qëndrojë pa një lloj hipostaze, do thonim në gjuhën e teologjisë. Kështu që për neve është e rëndësishme kur ka një lloj baze, një lloj personi dhe mbi atë person mund themelohet gjithë morali dhe të ndërtohet një shoqëri. Kështu që është shumë e rëndësishme që mos kërkojmë moral pa një bazë, pa disa parime. Dhe parimi i Zotit, parimi së Shenjtës, mund të jenë burimi pastaj edhe për çdo lloj morali tjetër, qoftë atë shoqëror, familjar, shtetar etj etj. Nga këto do varen të gjithë do varet gjithë e ardhmja e një morali të shëndetshëm për shoqërinë. Ndryshe do të përfundojmë një lloj moralizmi, dhe çdo lloj moralizmi është i dëmshëm si çdo lloj tjetër izmi, që do të përfundojmë në ideologji. Dhe ideologji, pasojat e ideologjisë i njohin mjaft mirë shoqëritë e ndryshme dhe natyrisht dhe shoqëria jonë shqiptare, e cila vuajti nga një ideologji ekstreme. Në lidhje me provat për ekzistencën e Zotit, do thoja që nuk ekziston asnjë provë shkencore që të vërtetojë që Zoti ekziston, ashtu siç nuk ekziston edhe asnjë provë shkencore për të kundërtën, që të thotë që Zoti nuk ekziston. Pse? Është një lloj sofizmi kjo? Jo. Zoti nuk i nënshtrohet e botës materiale, botës që është e krijuar. Ai vetë është krijuesi. Kështu që esenca e tij është krejtësisht e ndryshme nga ajo që është e krijuar. Prandaj ajo që është e krijuar nuk mund dot të vërtetojë atë që është i pakrijuar. Për njeriun, sigurisht që Perëndia përbën misterin më të madh. Dhe natyrisht kjo është e drejtë, sepse për të ai mbetet krijuesi për njeriu. Natyrisht në aspektin teologjik pastaj për efekt edhe të një lloj arsyetimi logjik ka disa elementë, do thonim, disa tregues ose disa prova në thojza në lidhje me ekzistencën e Zotit. Kush janë ato që do thonim pranon teologjia? Është prova kozmologjike. Është shumë e njohur në të gjithë filozofitë ndryshme, sidomos ato të hershme greke, të cilët flasin për kozmosin, për botën. E ka një krijues, nuk mund të jetë nga vetja bota. Kështu që drejt për së drejti, si thosh, ai injekton një lloj qenie mbi natyrore ose superiore e cila ka krijuar atë që ne shohim. Krahas kësaj lloj prove domosdoshmë kozmologjike, përsëri një provë tjetër, një tregues tjetër, e cila njihet me terminologjinë teleologjike. Dhe thotë të përsosjes së këtij kozmosi, edhe të qëllimit të këtij kozmosi, ku shohim këtë harmoni të planeteve, të botës në përgjithësi, të lëvizjes, gjithçka. Atëherë, domosdoshmë, si është e mundur? Këto janë dhe prova, do thonim, si thua, natyrore, në cilën edhe iluminizmi francez i pranoi. Domthonë, i ka pranuar haptasi këto gjëra, të fletë edhe shkrimi i shenjtë, Bibla gjithashtu flet në lidhje me këto dy prova, të themi. Krahas kësaj ka dhe flitet domethënë për moralistë të ndryshëm, për provën morale. Dhe apostol Pavli gjithashtu flet për provën morale, tek çdo njeri, thot, nëse ai do ta mendojë vërtet veten e tij, do të shikojë, thot, me ndërgjegjen e tij që do të zbulojë, e ka mbjell vetë Zoti. Aspektin domethënë e të kërkuarit kësaj qenie për te ti. Edhe gjithashtu, edhe një historian i shquar i botës antike, Plutarku, na flet, pra ajo që njihet ndryshe prova historike, i cili thotë që kemi parë shumë njerëz, shumë qytete, qytetërime të ndryshme, thotë ndoshta pa një strukturë, ndoshta pa formuar, ndoshta pa shtëpi, pa mure të rrethuara etj etj, megjithatë thotë nuk kemi parë asnjë njerëz
asnjë shoqëri pa besimin diku. Pa betimin diku. Pa të kërkuarit diku e të zgjidhurit të problematikave të ndryshme dhe për t'i dhënë kuptim disa mistereve të jetës, siç misteri i lindjes, misteri i vdekjes apo dhe të vështirësive të ndryshme që hasin në jetë. Këto të çdo njeri ja ka atribuar thot një qenie të lartë, një zoti apo një pra, metafizike. Edhe fiset më tribale të Amazonës apo të Afrikës kanë një totem që përkthehet kanë një zot të tyre. Kanë një fuqinë madhore. Patjetër, patjetër, kjo është saktë, është e drejtë. Paka shumë se një lloj aksiome matematike, derisa ne nuk provojmë të kundërtën, marrim të mirëqen ekzistencën e Zotit. Tani në lidhje me këtë ka disa teori kryesore. Por unë do të ndalem në tre në lidhje. E para është pamundësia e njeriu për të shpjeguar disa fenomene të caktuara. Dhe këtë zakonisht i shohim dhe në botën e lashtë. Dukuritë ndryshme natyrore, duke mos i shpjeguar, duke krijuar dhe një lloj frike, atëherë njeriu i atribonte këto gjërat një qenie të lartë, fuqishme, superiore. Kështu që ndërtonte një lloj marrëdhënie dhe arrinte në lloj prove, themi, të ekzistencës së Zotit për ta. Ekziston një kategori tjetër njerëzore, ajo e kategoria thonë e filozofëve. E filozofët të ndryshëm të cilët janë mendje brillante, të gjithë filozofë, dhe vetë arsye e tyre, domethënë e pranon ekzistencën e një qenie të tjetër duke mos patur mundësinë se askush nuk mund ta shpjegojë dot si ekziston bota. Atëherë në pamundësi të ekzistencës së botës, atëherë i atribuon një qenie superiore që është e gjithfuqishme që ka mundësi të krijojë dhe në mënyrë harmonike të gjithë botën. Pra, pranimi i ekzistencës së Zotit në këtë aspekt, domethënë sepse vetë arsyeja e pranon dhe nuk lejon diçka tjetër ndryshe. Është kjo një kategori dhe ndoshta mund të shohim edhe sot të dyja këto kategori njësë ndryshe. Për të krishterët, ndoshta edhe për fetë monoteiste në përgjithësi, por në mënyrë të veçantë për të krishterët, ekziston një kategori tjetër e Perëndis personal, i cili ndërhyn në historinë e botës, në historinë e njerëzimit. Kush është ky Perëndi personal? Është një Perëndi personal i cili krijon njeriu, që tregon një dashuri për të, dhe që gjithmonë e kërkon që ta përsosi atë. Dhe kemi pikërisht Perëndinë e zbulesës, ai që zbulua Abrahamit. Eja, shko këtu, të bësh këtë gjë, ndërton një lloj marrëdhënie personale. Të njëjtën gjë vazhdon me profetët e ndryshëm, vazhdon me Mojsiun, duke thërritur Mojsiun, duke i dhënë urdhëresat e tij. Po si i shfaqet Mojsiun? I shfaqet ndoshta si e paraqitja që na jepni atje në atë re. Zoti i shfaqet në formë një reje. Shfaqet një reje dhe komunikon me të, dhe dëgjojnë zërin, i përgjigjen atij, ndërtojnë një marrëdhënie. Kjo është perëndia personale. Dhe sa më tepër që njeriu depërton në këtë marrëdhënie misteriale me Zotin, Zoti aq më shumë e tërheq njeriu, e thotë i zbulon më shumë urtësi dhe urtësi. Ai sa njeriu sigurisht që mund të mbajë. Pra kërkon njeriu, edhe njeriu i përgjigjet. Pra kjo është kategoria e tretë në cilën mbështetet gjithë zbulesa e krishterë. Një perëndie personal në botë, që tregon që paraqet veten, e prezanton dhe ndërton marrëdhënie me të. Një perëndi i premtimit që i premtoi në dhjatën e vjetër dhe realizoi përmbushjen në dhjatën e re. Edhe që vazhdon edhe në dhjatën e re, i premtoi përsëri e përmbushi duke zbuluar njeriu në ikonën më të përsosur, me vetë personazhin e Krishtit. Do doja të kaloja në një pyetje tjetër. Nëse në botën katolike kemi një lloj forme të moderuar të monarkisë absolute, ku papa është monarku, ndërsa kardinalet janë vardësit e tij. Do doja një shpjegim tuaj se si funksionon bota ortodokse, mbi dhe cila është kjo bazë hierarkike? Kisha ortodokse ka një strukturë të ndryshme nga kisha romano-katolike. Ato e kanë ndërtuar jetën e tyre mbi një, themi, një strukturë autokefale ose të pavarur, në të cilat i përshtaten devizës një kishë autokefale
në një vend të thonin pavarur. Kishat ortodokse fillimisht kanë funksionuar me bazë patriarkanat, ndryshme që kanë qenë të hershme, dhe madje sistemi pendarkik, pesë patriarkanat, përfshirë dhe patriarkanën e Romës, që ishte patriarkana, do thonë, e parë për shkak të rëndësisë të kryeqytetit romak në kohën kur krishterimi u përhap. Krahas patriarkanës së Romës, patriarkana e Konstantinopolis, që vazhdon të jetë sot, patriarkana e Aleksandrisë, patriarkana e Antiokisë, në Afrikën e Veriut, në Egjiptin e sotëm, Aleksandria. Aleksandria po është në Egjiptin e sotëm, patriarkana e Antiokisë në Siri dhe patriarkana e Jeruzalemit. Këto ishin 5 patriarkanat bazë të hershme, dhe pastaj filloi të njëshin kishat e ndryshme autokefale, siç ishte kisha e Kipros fillimisht. Pra në tre kontinente, në Gadisullin Arabik, në Siri, në Afrikë dhe në Europë. Patjetër, sepse këtu përhap krishterimi, kemi edhe një lloj përhapi gradualisht edhe në Indi, me Shënthomajin, për shkak të na flet tradita. Më vonë shohim që të kemi patriarkana të reja, kisha të reja, siç ishte kisha e Rusisë me kristianizimin e rusëve, me kristianizimin e serbëve, slavëve, më vonë të bulgarëve gjithashtu, akoma më përpara që në shekullin e 7 dhe Shqipëria ka luajtur një rol. Krishterimi shqiptar është apostolik, patjetër, është shumë me vlerë dhe shumë i rëndësishëm. Dhe ne jemi të bekuar, si të është që i takojmë kësaj tradite apostolike, dim që një ndër 70 apostullët e Krishtit ka predikuar në Durrës, Shën Qesari, dhe që la... Pra, kemi qenë eksportues të krishterimit? Do thonim, pa tjetër, kemi marë pjesë të kemi rol në krishtianizim, në ungjilizimin e popujve slavë. Dhe vetë mbreti bulgar, dhe mund u krishtianizua pikërisht në troje tona. Erdi si pushtues dhe ne ditëm me kulturën, që ta kristianizojmë nga një pushtues që erdhi të kthej përsëri ai në një njeri, si thua, i dashurisë, atë që mund ka përcjell vazhdimisht kristianizmi. Pra, për eksportimin kristianizmi ka parë në frymën e dashurisë. Dhe jo të interesit. Në frymën e ekspansionit apo në frymën e imperializmit. Jo të një lloj imperializmi, jo të një lloj interesi materialist, por të dashurisë së Zotit, të ndarjes së gëzimit, të ungjillit. Ungjillit çfarë është? Do të thotë lajmi i mirë, të ndarjes, lajmi i mirë të shpëtimit. Këtë gjë bën apostoli. Kjo i nxiti ata që të përhapnin lajmin e mirë të Krishtit kudo në botë. Këtë gjë duhet vazhdoi krishterimi i vërtetë, përhapjen e lajmit të mirë. Po për sa i përket kontinenteve të tjera, në Australi apo në Amerikë, funksionojnë mbi çfarë hierarkike funksionojnë kishat ortodokse? E për ta vazhduar më tej, atëherë sot kemi kishat e ndryshme autokefale, pra krahas 4 patriarkanave, duke përjashtuar patriarkanën e Romës, e cila u vetë shkëput dhe ka ndërtuar strukturën e vetë, të cilit ju e përmendët më lartë. Kemi më vonë kaluar në rang patriarkane e Rusisë, e Serbisë, e Rumanisë, e Bullgarisë, e Gjeorgjisë, dhe kemi pastaj kishat autokefale, që janë pak më të vogël, kisha autokefale e Greqisë, kisha autokefale e Shqipërisë, kisha autokefale e Polonisë, kisha autokefale e Çekoslovakisë, gjithashtu kemi dhe kisha autonome, pra një hap para se të arrinë akoma autokefalin, që është kisha e Finlandës, a, në Gadisullin Skandinavë, edhe kisha gjithashtu e Estonisë, në detin Baltik. Këto janë një hap ende pakaluar në atë të autokefalisë, pra ka marrë atë të autonomisë. Edhe kisha natyrisht autokefale që përmenda e Kipros, që ruan trashëgimin e hershme. Këto janë, mbi bazën e këtyre funksionojnë gjitha kishat ortodokse, që do thotë kanë të njëjtin besim, të njëjtin dogmë, të njëjtin doktrinë, por kur vjen puna në aspektin lokal, administrohen në mënyrë të pavarur. Çfarë do të thotë një kishë autokefale e pavarur? Do të thotë që ti të kesh mundësinë ekonomike, vetë administrohesh, të kesh mundësin e predikimit, pra e përhapjes së lajmit nga vendas, vendit tuaj, pra kuadrin të kesh vendas, saj, gjithashtu të kesh edhe mundësin që ti të
ekonomikisht të mbulosh tërsisht nevojët që ka jo kisha autogjefale. Gjithashtu, kisha autogjefale do thotë mos ndërhyrje në punët e saj të brendshme, as nga ndonjë kishë tjetër jashtme, por as nga grupet të ndryshme, qofshin këto politike, qofshin dhe këto fetare dhe brenda vendit. Kjo do thotë në kuptimin e vërtet kisha autogjefale. Këtë kisha ortodokse autogjefale Shqipërisë është në vazhdim e kësaj rruge, duke përsosur dhe duke u kultivuar dhe duke konsideruar veten gjithmonë më të fuqishme sa vjen çdo ditë, dhe kjo duket nga kuadrat e saj, të cilët janë vendas, të cilët përhapin kudo në fshatrat apo në qytete të ndryshme mesazhin e ungjillit nga vendas në gjuhën e atij populli që atij njerëzve që kuptojnë dhe që mësojnë. Kështu që edhe vetë administrimi ekonomik që ende jemi paksa të dobët dhe kjo për shumë arsye, ende pronat janë të pakthyera, ende institucionet të ndryshme të adhurimit konsiderohen monumente kulture dhe ka një vështirësi në kthimin e tyre, apo dhe shumë degradime të këtyre kemi dëgjuar, shkatërime, vjedhje, her pas here, media pasqyrojnë. Në këtë gjë që shpresojmë që në të ardhmen dhe kjo gjë të rregullohet. Kështu që kishat ortodokse autokefale kudo në botë funksionojnë në mënyrë harmonike njëra me tjetrën, duke respektuar pavarësinë e njëra tjetrës, por duke transmetuar të njëjtin besim. Dhe mënyrën e çdo lloj problematike në aspektin dogmatik mblidhen të gjithë kishat ortodokse, ku secila ka drejtën e barabartë, drejtën e votës. Çdo kryepeshkop apo patriark nuk është më i fuqishëm se sa tjetri. Por kundërshtim të bëjmë një demokraci, një sistem kolegial demokratik në gjuhën e thjesht popullit thonë. Sistemin kolegial këtë ka trashëguar, këtë trashëgon, këtë ruan kisha ortodokse autokefale në botë. Ndërsa për sa i takon përmendet në Amerikë apo kontinente të tjera. Kontinente të tjera, meqense me emigrimin e popujve të ndryshëm në këto vende ku kanë emigruar dhe ortodoksë të ndryshëm, atëherë kanë krijuar komunitete të caktuara atje, por që varin nga ato komunitete nga aty ku ato vijnë. Kështu që kemi ortodoksë në Australi, kemi në Amerikë, kemi kudo, domethënë, dhe në vendet perëndimore tashmë, por që varen nga kishat mëma nga cilët ata njerëz kanë shkuar atje. Kemi fatin e mirë se kemi dhe një komunitet shqiptar në Amerikë, i cili ka shkuar që në fillim të shekullit 20, ndoshta edhe ende më herët akoma, i cili ekziston, kontribon, ka kontribuar jashtëzakonisht në shekullin e kaluar, ndoshta kanë dhe ato problematikat e ndryshme, dobësitë e ndryshme, shumë emigrantë që kanë vajtur ende sot nga Shqipëria, ortodoksë janë afruar këtyre kishave atje në Amerikë, kështu që kontribuojnë, kanë ndihmuar, një ndër ta është dhe Irsi Ilia, i cili është peshkop në Amerikë për kishën shqiptare, për një pjesë të kishës shqiptare, i cili ka qenë një ndër drejtorët e parë të Akademisë Teologjike dhe që vazhdon të ofrojë akoma në akademi. Krahas tij edhe Hirsi Nikoni gjithashtu, një peshkop tjetër shqiptar në Amerikë, i cili edhe ai me mundësitë e tij ka përqafuar gjithë zhvillimin e kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë, kanë kontribuar brenda mundësive të tyre, sepse siç thash kanë dhe ata problemet e tyre për shkak të qytetarëve tanë të varfër, emigrantë që kanë shkuar në Amerikë, por janë gjithmonë të pranishëm me lutjet e tyre, me veprën e tyre, me dashamirësinë e tyre për zhvillimin dhe forcimin dhe konsolidimin e kishës ortodokse autokefale këtu në Shqipëri. Dhe doja të konsumoja me ju, zotë Dimitër, një tjetër pyetje e cila më lidhë natyrshëm, pasi është bërë kryetemi e medjave botërore. Ngjarjet në redaksin e revistës satirike Charlie Hebdo janë komentuar veç të tjerash edhe si një përplasje qytetërimesh. A mendoni se kemi vërtet të bëjmë me një përplasje qytetërimesh apo është spekulim për dorim një termi të tillë? Ka mendime të ndryshme, edhe patjetër janë të respektueshme çdo lloj mendimi i lirë, por personalisht nuk do ta shikoja si një përplasje të qytetërimeve. Ngjarjen që ndodhi në Francë, vërtet është një ngjarje e dhimbshme, e dënuar
nga të gjithë njerëzit e arsyeshëm, nga të gjithë komunitetet e caktuara, edhe patëm fatin e mirë që të shikonim atë demonstrim të komuniteteve tona fetare në Francë, duke marrë pjesë në atë ngjarje të dhimbshme, duke treguar solidaritetin nga njëran me popullin francez, por nga ana tjetër edhe duke treguar dhe ne harmoninë tonë, duke treguar vlerën tonë, e cila na bën krenar kudo në botë. Nuk do ta shikoja një përplasje qytetërimesh për arsyen sepse qytetërimet në vetvete janë një pasuri për botën. Nuk do të konsiderohen përplasje. Kushdo që i konsideron përplasje do thotë që këtu ka të bëjmë një ignorancë. Pra, do thoja shmungesë ignorancës, nëse dikush kërkon që të konfliktuoj qytetërimet apo fete ndryshme. Ne duhet të shprehim mirësinë, mirënjohjen kur ekzistojnë qytetërimet ndryshme. Të përkrajmë dhe të gëzohemi me qytetërimet e ndryshme që kemi. Do të shikojmë si një pasuri. Mos harroni që vetë krishterimin themel të tij ka konceptin e diversitetit. Koncepti triadik që predikojmë në doktrinë nuk është thjesht një doktrinë e arsyes mendore, por është, domethënë, një mënyrë të jetuarit dhe të konceptuarit të drejtë të gjithë diversitetit, diversitetit njerëzor. Çdo njeri është i ndryshëm, është unik. Qytetërimet gjithashtu janë një pasuri. Pra, nuk do të shikoja një përplasje të qytetërimeve, do thoja përplasje, si thosh, të njerëzve të cilët janë në mosdije. Si do ta komentonit apo përkufizonit harmoninë e shkëlqyer fetare që ka në Shqipëri, e cila marshoi edhe në Francë, duke rënë në sy të gjithë globit? Është një ndër pasuritë e rralla në të cilën ne mund të krenohemi. Është vërtet për tu përgëzuar kjo vlerë, por nga ana tjetër duhet të bëjmë më shumë akoma, kemi nevojë, sepse siç është folur nga shumë personazhe të ndryshme apo mendimtarë të ndryshëm, që nuk është një dhënë për gjithmonë. Do duhet kultivohet vazhdimisht. Në vërtetë kemi pasur një traditë, njerëz të caktuar të gjithë besimeve para 67-s kanë kultivuar një lloj harmonie, një lloj marrëdhënie, një lloj raporti. Këtë gjë e pam edhe në vështirësi të ndryshme dhe veçanërisht në periudhën e persekutimit, ku njerëz të ndryshëm e vuajtën ndoshta edhe në burgje bashkarisht personazhe, persona të ndryshëm fetar, të ndryshëm duke e ndihmuar njëri tjetrin në vështirësi të tilla. Ndoshta kjo e bëri akoma edhe më të fuqishme nevojën më njëherë pas lirisë fetare. U bën bashkëvuajtës dhe kjo i bashkoi. I bashkoi akoma më shumë. Dhe ndoshta më njëherë pas lirisë fetare shohim atë interesin e përbashkët të komuniteteve të ndryshme, të besimtarëve të ndryshëm, të cilët ndihmojnë në hapjen e objekteve të kultit të cilës spal në tjetër, duke qenë prezent, kemi në fillesat e hershme. Kjo është diçka që na gëzon, por siç thash edhe njëherë, ka nevojë që të kultivohet. Ka nevojë gjithmonë, sepse gjithmonë nuk jemi imun. Gjithmonë ekziston rreziku i importimeve të elementeve të ndryshëm. Fundamentalizmit. Nga të gjitha elementë ndryshëm të cilët për shkak të interesave të ndryshme kërkojnë që të nxisin në mënyrë që të prishin raporte të tilla, duke devijuar jo vetëm nga themeli të fesë që mund të përkasin apo të rrymave të ndryshme përkasin, por duke arritur deri në ekstremizma të tillë saqë të krijojnë çrregullime të ndryshme në raportet e fetare, shoqërore, personale. Ne kemi fatin mirë që kemi raporte jo vetëm midis kryetarëve të feve në Shqipëri, por kemi dhe raporte personale të ndryshme, dhe kjo janë raporte shoqërore, raporte familjare, martesa të ndryshme, të cilët do duhet të kultivojnë dhe të respektojnë lirinë e njëri tjetrit, përfshirë edhe atë lirinë e besimit si ëndër lirisë themelore të njerëzit. Kisha ortodokse autokefale Shqipërisë tregoi një rëndësi për sa i takon kësaj lloj harmonie edhe për ta institucionalizuar. Kështu që ne kemi edhe Këshillin Ndërfetar të Shqipërisë. Këpërshkopi Anastas ka luajtur një rol të rëndësishëm në këtë aspekt, duke qenë dy herë president nderi i Feve Botërore për Paqen.
ndikoi në mënyrë që të krijohej edhe si një institucion Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë dhe të bëhet përkrah këshillave të ndryshme ndërfetare në botë. Domthonë me njohjen e tij, me autoritetin e tij, e bëri të mundur dhe sot ne kemi këtë dhe për problematika të ndryshme kryetarët e komuniteteve fetare tradicionale mblidhen së bashku, diskutojnë së bashku për problemet caktuara që kanë të bëjnë me moralin e Shqipërisë, e shoqërisë shqiptare, apo të problematikat të ndryshme, apo të pronave, apo probleme ndonjëherë të rinjve, sidomos ndaj disa elementeve që gjithmonë ekziston rrezik, siç janë drogat e ndryshme, pra apo abortit gjithashtu, pra për këto çështje sociale, her pas here janë mbledhur, kanë diskutuar me njëri tjetrin në mënyrë për të pasur dhe një zë të besimit fetare në Shqipëri dhe që të përforcojë edhe tolerancën sigurisht. Pra këtë harmoni të mrekullueshme është një aset që shpresojmë t'ja eksportojmë kësaj Europe të trazuar në këtë ditë. Pse jo? Ka nevojë rajoni ynë, ka nevojë për këtë, ne dim sa ka vuajtur dhe veçanërisht pas viteve 90 me vata të nxehta caktuara, të cilat shpesh herë përdoren fenë duke e ndezër më shumë konfliktet, dhe nuk janë larkë vitet, dhe nuk jemi larkë rajoni jonë, si që ishte rajoni në Bosje, në Serbi, në Kosovë, pas shpërbërjes e Jugoslavisë, pa tjetër pas shpërbërjes kësaj, dhe ja ku aje që ndodhin ngjarjet në Amerikë, apo ja dhe tani sa afrim ngjarjet në Fransë, gjithmonë shoqëria, çdo shoqëri ka nevoj që të shohi tek dialogu, tek harmonia, tek toleranca, dhe Shqipëria ka një pasuri, duhet ta ruaj, duhet ta kultivoj, dhe duhet ta përçoj, natyrisht. Pse jo, ta eksportoj. Ta eksportoj. Do doja ta nisim me pyetjet e fundit të skaletës, zotit Dimitër. Sa mendoni ju se ekziston misteri në teologji? Nuk ka teologji pa mister. Misteri përbën bazën e gjithë teologjisë, ndryshe do të përfundonim në një ideologji. Edhe po të shikoni problemet disa deviacioneve fetare të ndryshme, vinë për shkak sepse nuk kanë mistere. Dhe problemet, kur nuk ekziston misteri, atëherë mund të përfundojnë ideologji. Dhe çdo lloj ideologji është e rrezikshme për njeriu, për shoqërinë dhe për shtetin gjithashtu. Kështu që për teologjinë ortodokse përbën bazën. Zoti e prezanton veten e tij brenda këtij lloji misteri që na bën të reflektojmë. Patjetër, por kush është si konsiderohet, domethënë sipas teologjisë ortodokse misteri? Misteri konsiderohet jo si diçka që unë nuk di asgjë, por si diçka që unë shoh, habitem, mrekullohem, po e kam pamundur që ta shpjegoj këtë, vetëm mund ta përshkruaj. Zoti vjen i paraqitet njeriu në një formë të tillë, i flet atij dhe njeriu mbetet domthoni i habitur. Mund të jetë një habi e mrekullibërse për të, mund të jetë një habi e një fantazie të tij, mund të jetë një habi si thosh e një marrëdhënie nxehtësisht dhe ngrohtësisht me të që i jep kuptim. Prandaj teologjia kuptohet nëpërmjet mistereve. Kështu do thoshte një shejtori i madh i kishës sonë ortodokse, Shën Nikola Kabasila, thot gjithë jeta me Zotin konsiderohet jetë në mistere. Nuk mund ta kuptosh Zotin pa mistere, pa prezencën e mistereve. Misteret përbëjnë bazën e teologjisë. Bazën e një kishe të vërtetë të Krishtit janë mbi këto mistere. Vetë Krishti tha, nuk mund të shpëtoni nëse ju nuk do të lindni, thot, prej ujë dhe prej fryme. Lindja prej ujë dhe prej fryme nuk kupton një lloj misteri. Ato që misteri pagëzimit. Ose nuk mund të keni, thot, jetë nëse nuk do të kungoni me mua, mardheni me mua. E kjo është i misteri i kungimit me Zotin. Brenda këtij dhe misteri, neve zbulojmë Zotin, përjetojmë Zotin, vim në mardheni me ta. Dimitër, a mendoni se ka paragjykime rreth numrave 6, 13, 17, dhe nëse po, cilë është shpjegimi i tyre teologjik? Mund të ketë njerëz të ndryshëm, shoqëri të ndryshme, ndoshta dhe element nga më ndryshme të qytetrimit të ndryshme, të cilët mund të konsiderojnë disa numra ashtu siç tha dhe ju problematik apo super, në mënyrën e tyre supersticioze, ndjell se një fati të keq etj etj. Për teologjinë nuk ka asnjë numër ters, ters do thonë,
Përkundrazi, ju përmendët numrin 6, ne dim për 6 ditë Perëndia krijoi gjithë botën, gjithë krijimin, çdo qenie. Kështu që është një gjithë numra, domethënë nuk ka asnjë një problem që mund të krijojë numër. Ndoshta janë besyni të trashëguara nga koha e politeizmit. Mund të jenë nga shoqëri të ndryshme, nga kultura të ndryshme, të cilët her pas here mund të nxjerrin në pa dhe njerëz të ndryshëm. Sot mund të shfrytëzojnë këto gjëra për shumë element, por në të vërtetë nuk ka asnjë lidhje me teologjinë, si thosh, numrat problematik që ju përmendët më lart. Kështu që nuk konsiderohet asnjë numër problematik. Sigurisht përmendet një numër, themi në shkrimin e shenjtë, janë 3-6-at, ndoshta të kishit parasysh këtë gjë. Por përsëri ortodoksia brenda autoritetit të saj shikon që kush është autoriteti që mund të mbajë gjithë botën? Është Perëndia. Ai nuk lejon asgjë që të përkundërzë, dhe mesazhi gjithë këtij libri që mund të jetë paksa i vështirë për të kuptuar, përfundon me këtë gjë: qiej të ri, tokë të re. Qiej të ri, tokë të re, nuk kupton pikërisht që Perëndia ka autoritetin mbi gjithçka dhe lejon, sa lejon, por nuk mund të do të shkatëroj askush dhe as të sjelli një fat keq, në më thënë, sjellës njerëzimit, as një loj numri. Aji që ka pushtetin, aji është alfa thot, dhe omega. Kësh mesajji, si thua është për gjithë njerëzimin që duhet marrin kurajo, mos bjen viktim, mos kem frik nga numrat. Dimitër, djeli, ylli që në ngrohë dhe në ndryqon, si pas shkencëtarve, pas 5 miliard vjetës do të mbaroj karburantin e ti, dhe do të mbyllë kështu ciklin e ti jetësor. A do tjetë kjo fundi botës, dhe apo njëriu si super kryes mund të kolonizoj hapsiren, ka në dispozicion 5 miliard vjetë për të shtektuar nga planet e tokë? Shpjegimi teologjik mbi këto teori. Atëre, në teologjia thot ka një fillim. Dhe ka sigurisht edhe një fund, por këto dhe shkenca flet për një filles dhe për një fund. Për një cikl. Për një cikl. Kështu që brenda këti këndvështrimi, një që beson, nuk ka pse të ndikohet nga elementet të ndryshëm të materjes për ciklin e tyre. Ne dim që çdo njeri, si që ka një fillim, ka dhe një fund. Problemi i çdo njeriu duhet fokusohet në pikërisht në zgjedhjen e vetë jetës së tij. Çdo besimtar duhet të ketë kurajon që ai është një ikonë e Zotit dhe përsëri për tek Zoti do të jetë qëllimi i përmbushjes së tij. Prandaj dhe Zoti e krijoi thot njeriu sipas ikonës dhe ngjashmërisë. Ikonës që do thot ne prezantojmë në disa dimensione elementet e rëndësishëm të cilët mund t'i atribuojmë dhe Perëndisë dhe këto njeriu i trashëgon, por gjithë këto element ka një qëllim që njeriu duhet t'i zhvilloj, t'i kultivoj në mënyrë që të bëhet i ngjashëm me të. I ngjashëm si? I ngjashëm në këto përsëri në këto element. Prandaj, nëse ka një fillim, ka dhe një fund. Dhe kjo nuk duhet të shikohet si një të merë për njeriu. S'duhet në tremë. S'duhet në tremë. Ashtu si që kemi një lindje, kemi një fillim, kemi një datë lindje, do të kemi dhe një datë në cilën do të largohemi nga kjo jetë. Nësishme është, Zotin e ka krijuar vetëm për këtë jetë, këtu duhet të mendoj, dhe këtu duhet të fokusohet gjithë njerëzimi. A ka diçka njeriu i cili nuk është vetëm për të përkohshmen, po është për të përjetëshmen? A mund ta kolonizojë njeriu hapsirën? Njeriu mund të arrijë maje të ndryshme në hapësirë, dhe këtë Perëndia ka krijuar të lirë. Sigurisht dhe mundësitë mund të jenë të ndryshme që njeriu të arrijë, por gjithmonë nuk mund do të ta pushtojë, sepse pushtimi i takon të thonim në thojza vetëm Zotit që ka krijuar. Njeriu thjesht mund të arrijë dhe ta vëjë gjithçka, sepse Zoti e krijoi njeriu të jetë Zoti kësaj bote. Pra të kontrollojë, të menaxhoj, të administroj dhe të jetë vazhdimisht në kërkim, domethënë gjithmonë e gjithë së re, gjithmonë feja e përkra, po të mirat më janë gjithçka për njeriu. Zbulimet e ndryshme shkencore,
zbulime të ndryshme, pafundësi të ndryshme, sepse i ka dhënë mendje të tillë. Madje po të shohim Adamin, i dha kishte një mendje të tillë dhe njohuri të tillë sa hyjnore, teokratike, pa që edhe njerëzore, pa edhe shkencore, të arrijë të vendosë emra të gjithë botës, të gjithë qenieve. Çfarë zgjuarësie që i ka dhënë? Dhe këtë gjë nuk kur ia dha njeriu të parë, do thotë çdo njeriu i afron këtë mundësi. Prandaj njeriu është i lirë të vazhdojë, por nuk mund të zëvendësoj dot Zotin. Ktu është problemi gjithmonë dhe ky është mëkati që vazhdimisht mund ta shoqërojë njeriu. Sepse duke menduar se po zbulon gjithçka, ka zbuluar dhe Zotin. Domthonë Zoti zbulohet aq sa njeriu mund të mbajë. Është e pamundur dot thotë Mojsiu, i thotë Mojsiu që të më shikosh dhe ti të jetosh. Pra, për teologjinë e lindjes, themi ne mund njohim energjitë, veprimet e Perëndis, po kemi të pamundur të njohim esencën e Zotit. Esenca ti është përtej esencës çdo qenie të krijuar, sepse nuk i takon botës krijuar. Me që po flasim për universin, folëm edhe për misterin, më erdhi në mend një pyetje tjetër. Sipas teologjisë, a ekzistojnë UFO-t? Dhe a ka ndonjë shpjegim teologjik për fenomenet paranormale? Tani, teologjia nuk ka provuar për ekzistencën, themi, të UFO-ve, qenieve jashtëzemshme, inteligjente. Megjithatë, në një aspekt, qenie inteligjente janë dhe engjëjt që beson teologjia. Pra, teologjia flet në një aspekt për botën e padukshme. Madje në besore, ne themi besoj në një Perëndi, krijuesin e botës, për krijuesin e qenieve të padukurave dhe të dukurave, pra të botës shpirtërore dhe të saj materiale. Kështu që brenda këtyre qenieve inteligjente, të lira, të padukshme, që mund të marrin formë të trajtja në engjit. Pra në një aspekt të tillë, nëse mund të konsiderojmë. Ndërsa për atë që thotë shkenca, pastaj mendojmë se është abuzive, sepse Perëndia gjithçka që ka krijuar, patjetër që do ta sillte në komunikim me njeriu. E ka krijuar në mënyrë harmonike të tillë, gjithë komunikimi të jetë pasmangshëm. Momentin që ai i dha mundësinë që njeriu të komunikojë me Perëndin që është përtej qenieve të krijuara, nuk do të jepë mundësinë të kishte kontakte me qenie të tjera të krijuara. Ashtu si që ka dhe në mengjit në historinë. Pra mund tjetë një spekulim, ose nga kondështrimi teologjik, pra një UFO është spekulim. Mund tjetë një spekulim, dhe më thonë, i njerës të ndryshëm. Sigurisht, ka dhe fenomenet të ndryshme, ka dhe gjërat të tila, po jorë të arrejmë në qenet të tjera, të cilat zotërojmë planete, apo janë më të fuqishëm se sa njeriu. Njeriu ka krijuar Zoti, si sundues i gjithë botës. I universit. I universit. Dimitër, jemi në minutat e fundit, do doja një mesazh tuaj. Çfarë keni për thënë në këto minuta të mbetura të emisionit tonë? Përpara se të flas për një mesazh të shkurtë, do doja të ju falenderoja juve personalisht, stafin tuaj, televizionin e qytetit. Është vërtet një dritë për qytetarët e Durrësit dhe ju përgëzoj për emisione të herë pashershme dhe të fushave të ndryshme. Uroj që ta ruani këtë lloj tradite. Kështu që kjo më gëzon dhe ju falenderoj për këtë mundësi që më dhat. Do doja të përcjellje një mesazh, mesazhin e dashurisë, mesazhin e tolerancës, mesazhin e bashkëtesës për qytetarët dursak, të Durrësit, por edhe të Shqipërisë, të afrojnë më shumë veten e tyre tek Zoti, tek njohja e së vërtetës. Dhe t'ja lën veten e tyre transformimit të Zotit. Nëse neve do t'ja lën veten që Zoti të ndërhyjë në jetën tonë, atëherë t'jeni të sigurt se vetë jeta jonë do t'jetë me kuptim, jeta jonë familjare do t'jetë me përmbushur dhe do të shmangim edhe tragjedi të ndryshme familjare. Gjithashtu jeta shoqërore do t'jetë më solidare, sepse Zoti flet qartazi, të duash atë, do të thot të duash dhe vllajin, atëherë dhe shoqërin dhe tjetrin, dhe këtu janë të lidhura, pra dhe shoqëria jonë do të jetë më solidare dhe më e dashëm me tjetrin, midis njëri tjetrit, sigurisht edhe kombi ynë do të jetë më përfitues,
sepse do kemi njerëz qytetar të formuar edhe në aspektin moral dhe ne dim se sa e vuajtur është shoqëria jonë për shkak të degradimeve të ndryshme morale. Dhe korrupsioni nuk është gjë tjetër që shpesh herë është pasojë e rënies së njerëzit. Kështu që sa më afër Zotit do të jemi më afër lirisë, më afër së vërtetës dhe më afër njëri tjetrit. Dhënë Zoti që të jemi qytetar edhe të Zotit, edhe të tokës. Faleminderit. Ju falenderoj sinqerisht për mendimet tuaja të vëra që jeta të studenton. Të nderuar të rishikues, është ky momenti i ndarjes. Do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.